frizoj ka qenë qendra më fort e rezistencës në Kosovë. Koordinus mes presidentit Rugova dhe shtabit ushtarak në formim, në themelim ka qenë Femija Goni. Çdo gjë për cilën ka pas nevojë UÇK-ja në Jezers, i ka shkuar prej meje edhe degës LDK-s në Ferizaj. Adem Demoçi, Ibrahim Rugova, UÇK-ja, Adem Jashari, to nuk ka qenë në aspektin historik në kundërshtim njëna me tjetër. Dëshiroj suksese edhe shëndet. Faleminderit shumë. Për këto dhe shumë të tjera, bashkëbisedojmë me Zotin Adem Salihaj në Klan Kosova këtë të shtunë në ora 19 në emisionin Fakte me Adnan Mërovcin.